Me 15 vjetor do të mbahet kuvendi zgjedhori SHGM-s për të zgjedhur organet të tëheqës e të sheqatas, kryetari, antarët e këshillit drejtues dhe mbikëqyrës, si dhe antarët e këshillit të nderit. Kryetari deritanishëm Nasser Selmani nuk garon për mandat të tretë. Për zgjedhjen e përbërjes së re të SHGM-s, për arritjet e Selmanit dhe gjendjen e mediave, flasi me kryetarin aktual të SHGM-s Nasser Selmani. Mirë se takohemi. Mirë se takohemi. Selmani, sa kandidat janë në garë për kryetar të SHGM-s, sa dihen emrat e tyre dhe deri kur është afati fundit për konkurim? Oficialisht, deri tani është paraqitur vetëm një kandidat, është ai i Mladen Çalikovski, është kryedaktor në televizionin 24. Flitet edhe për kandidat tjetër, por me siguri ato presin momentin e fundit që është që s'ka dorë me 12 vjetor. Mendoj se është më mirë që tash të publikohen emra që të kenë mundësi që platformat apo ide që i kanë për të drejtuar shoqatën e gazetarëve në 4 vite tashme, është mirë të ti ndajnë me kolegë që në një mënyrë ato të kenë mundësi të bëjnë zgjedhje kur do të vije dita e kuvendit me 15 vjetor. Me sa delegat do të duhet të zgjedhet kryetari i ri dhe antarët e tjerë të shoqatës? Numri i antarëve të shoqatës është rritur, unë do të bëj vetëm një krahasim. Kur kam ardhur në shoqatën e gazetarëve në 2010, kemi pasur 100 antarë, 90 bile. Tani numri i antarëve në shoqatën e gazetarëve ka kaluar 700. Që do të thotë faktikisht 700 antarë janë, gjithë ato mund kanë të drejtë vinë me 15 vjetor në kuvend dhe të bëjnë zgjedhjen për drejtuesit e shoqatës. Sa do vinë është çështje tjetër. Minimumi që e përcakton statuti është 15%, që i bie mbi 100, afër 100 antarë të shoqatës do të vinë që kuvendi të merë vendimit plot fuqishëm. Cilat janë pritjet e Selmanit nga kuvendi zgjedhor me 15 vjetor? Kemi bërë përpjekje maksimale që kuvendi të organizohet mirë, që antarët e shoqatës të kenë kushte të vinë, të marrin pjesë, të participojnë në debat dhe në fund bëjnë edhe zgjedhjen e tyre. Mendoj se edhe vendi është i përshtatshëm, e kemi zgjedhur këtë sallën sportive Boris Trajkovski, sepse ne duhet jemi të gatshëm që vinë 700, ne nuk e dimë sa do vinë, ama ne si drejtues kësaj shoqate, ne duhet të krijojmë kushte për 700. Sa do vinë është çështje e tjetër, por ne duhet jemi të gatshëm sikur do na vinë të gjitha antarët e shoqatës. Çfarë arriti Selmani për këto 8 vite në krye me SHGM-n? Çfarë i përshkruani vetes si arritje dhe çfarë si dështim në lidhje me përmirësimin e gjendjes së mediave në vend brenda këtyre viteve? Mendoj se arritja më e madhe është se regjimi Gruevskit nuk arriti të ndahej. Bleu politikan, bleu parti, bleu pronar medias, bleu disa kryeredaktor, ama shoqatën e gazetarëve nuk arriti as të friksoj, as të thije. Dhe ne jo vetëm që nuk u thyem, po edhe u forcum. Dhe kjo që ne prej 100 antar kemi shkuar në 700 antar, kjo nuk është rastësi. Do thotë kjo flet se ajo ka qenë edhe ideja ime që shoqata e gazetarëve duhet të jetë zëri i gazetarëve, zëri autentik. Atë që ndjejmë gazetarët, ne duhet ta flasim. Kjo shoqatë duhet të jetë në shërbim gazetarëve. Interesin e gazetarëve duhet të përfaqësoj. Duhet të promovoj lirinë e medias, sepse pa liri gazetarët nuk janë në gjendje të bëjnë punën e vet. Dhe sigurisht promovojmë edhe gazetarin profesionale, sepse ne nëse nuk kemi kredibilitet si gazetarë, fjala jonë nuk ka peshë. Nëse ne shesim kredibilitetin tonë, muhabeti jonë ka marrë fund. Ne më nuk mund të jemi në shërbim të qytetarëve, po do të jemi në shërbim të grupeve të caktuara të interesit që fshin ato politike, ekonomike, apo nuk e di çfarë. Dhe mendoj se kthimi apo rikthimi, i besimit të gazetarëve në shoqatën e gazetarëve dhe shëndrimi i shoqatës gazetare si zë autentik i gazetarëve është arritje më e madhe. Pastaj, ne arritëm që të krijojmë këtë solidaritetin mes gazetarëve. Sepse ju e dini para se edhe kuvendi që u mbajt në vitin 2010 ishte i polarizuar dhe kishte shumë ndarje mes gazetarëve. Ne arritëm që në një mënyrë këtë solidaritet që duhet të ekzistojë mes gazetarëve
ta ngriti në një nivel më të lartë. Ju përkujtoj vetëm rastin se si në mënyrë të organizuar dhe vendosur reagoj esnafi gazetarve me rastin e Burgosjes e Keqarullskis. Protesta që organizuam. Faktikisht, ishte shoqata e gazetarëve, ishin gazetarët që detyruan pushtetin e Gruevski që ta liroj Keqarullskin nga Burgu. Rasti tjetër ishte, ju e dini rastin që e patëm me fokusin. Dhe thot, ish drejtori i shërbimit inteligent, pa diti fokusin dhe gjykata i dënoi me 10.000 euro. Që faktikisht ato nëse, sa të si kishin ato lek, dhe nëse ato do të duhej të pagunin këtë gjob, faktikisht ato duhej të ta mbyllin gazetën. Dhe ishte pikrisht shoqata e gazetarëve që nisi fushatë për mbledhjen e këtyre mjeteve. Dhe ne i mbledhëm deri denarin e fundit dhe kjo gjob ju pagua ish drejtorit të sigurimit të shtetit dhe faktikisht mundësuan që fokusit vazhdoj, që ishte një javore opozitare në në atë kohë, dhe ideja e pushtetit ishte që të lungohen gazetarëve të atij televizioni. Pastaj, është ajo që është e rëndësishme. Shoqata e gazetarëve u bë një, si të thosh, një bedem i pakapërcyeshëm në politikat, në krimin e politikave të mediave. Pa pyetjen, pa askush nuk mund pretendoj të krijoj politika apo ligje në Maqedoni për media pa pyetur shoqatën e gazetarëve. Dhe këtë e kemi dëshmuar disa bile, ne faktikisht edhe kemi diktuar drejtime se në çfarë drejtimi duhet televizim reformat në media. Këto që janë bërë dhe që do duhet bëhen, faktikisht janë nismë, janë ide, janë projekte që i ka promovuar shoqata e gazetarëve dhe faktikisht ne i kemi detyruar pushtetin që të ndje këto hapa. Nuk them që nuk ka pasur dhe nuk ka kundërshtime prej pushtetit, sepse pushtetet këte ide kanë dhe këto pushtetit që të vendeve të Balkanit janë autoritare dhe nuk duan mediat lira, kuptohet. Por ne këtë pozicion e kemi ndërtuar. Kuptohet që ajo që ne nuk kemi arritur të bëjmë është që nuk arritëm që të çlirojmë median nga ndikimi i politikës dhe biznesit. Pse? Sepse ju nuk mund të pretendoni, kush e di çfarë përpjekjesht bëni si një shoqatë gazetare, gazetarëve, si esnaf, të ndryshon gjithë sistemin, sepse ky sistem që është ndërtuar mbi baza jo të shëndosha. Ky sistem është sistem autoritar. Dhe kjo që ne shohim në sipërfaqe është vetëm maska e asaj atë sistemi të vërtet që funksionon në Maqedoni. Dhe ky sistem nuk respekton kushtetutën e vetë këtij vendit. Nëse ju nuk keni gjykata të pavarura, nëse ju nuk keni administratë profesionale, nëse ju nuk keni një elitë pa korruptuar, një elitë krijuar, të pjekur në aspektin ideologjik, këtu nuk keti partit majta, djatha, të gjitha këto janë të kapura nga krimi organizuar. Dhe këto vinë pushtet, jo për të realizuar idet e tyre që i kanë kur janë në opozit, ideja është që të vinë të keqë përdorin pushtetin të pasuron dhe të shërben ati shtetit e kapur i cili i ka krijuar. Dhe nëse ne si shoqëri, si shtet, nuk arrim që të luftojmë këto strukturë kriminale që është ndërtuar në shtet, se eksperti pribe për Evropës erdhi dhe na tha, a i na tha drejt, po e tha në një mënyrë më kështu të kamufluar shteti i kapur, a i na tha se ju jeni shtet policor. Dhe deri sa shërbimi inteligent nuk vet në kontrol civil, ju nuk keni demokraci. Ju e pacet në qëfar mënyre ka funksionur ish qeveria e Gruevski. Faktikisht, qeveri ka qenë shërbimi inteligent. Nuk ka qenë këto që ne ishojmë ministra që na dali në televizion dhe flasin. Vedimët i ka marrë shefi drejtoris shërbimit inteligent. Dhe ne, dhe është, mendoj se është e tepër të pritë që ne si gazetarë vetë i bëjmë gjitha këto ndryshime. Nëse ne nuk kemi një aleat, qoftë aleat politik, aleat në sektorin e akademis, do të njërzve të shkencës, sektori civil, qytetar të thjesht, nëse ne nuk bashkojme që të transformojmë shtetin tonë, dhe ta ndërtojmë si shtet vërtet demokratik,
Ne nuk mund kemi media të lira, sepse nuk mundet gjithë sistemi të jeti korruptuar, mediat jenë të lira. Çfar sistemi keni, ato media do t'i keni. Po ajo që është rëndësishme, është se Shoqata e Gazetarëve gjithherë ka qenë hall për pushtetet, sepse ne gjithë ato lojrat e pista që i kanë bërë, ato hesabet, mbas shpinës opinionit, ne u a kemi nxjerrë në sipërfaqe. Po kjo nuk mjafton. Duhet një mobilizim gjithë qytetar që këtë sistem të ndryshojmë dhe ndërtojmë një shtet demokratik i cili respekton parimet elementare demokracisë. Ju në Maqedoni, e drejta e votës nuk respektohet. Ju keni 2 milion banor, 2 milion votus edhe kjo. Faktikisht, ato nuk na mohojnë drejtën tonë për votuar, ama ta mohojnë duke fut në listën zgjedhore njerëz pa qenë. Një ndër misionet e SHGM-së është të lobojë për krijimin e kushteve më të mira në media dhe gazetarëve. Si komentoni ju faktin që ligji i ri për mediat ka ngjecë ende në procedurë parlamentare? Kjo është mungesë e vullnetit qeverisë re. Qeveria nuk mund të shpërlajë veten duke thënë se ligji është bllokuar në kuvend nga opozita. Ajo ka instrumente tjera se si mund të, si shumicë parlamentare në kuvend ta kaloj ligjin. Është obligimi qeverisë re i shumicës parlamentare që të kaloj ligjin në kuvend. Ne asnjë justifikim tjetër nuk pranojmë. Ne ishim në Bruxelles dhe i sqaruam gjitha prapaskenat e asaj që ndodh me ligjin për media. Dhe mendoj se Bashkimi Evropian në të ardhmen do bëj presion që ky ligj të miratohet kuvend. Ju nuk konkuroni për mandat të tretë në SHGM, por nga kjo distancë hipotetikisht dhe shumë shkurt, po të ishit kryetar i SHGM sërish, për çfarë do të angazhoheshit më shumë? Pengesa statutare që unë të rikandidoj nuk ka, po mendoj se dy mandate mjafton. Njerëzit kur përfshihen në punë publike, unë mendoj se një gjë du të kenë qartë, du të din ditën kur është bëllë, kur du të tërhiqen. Ajo që unë mendoja se duhet bëhet, për këto dy mandate, unë mendoj se është realizuar. Po kjo nuk do të thotë se misioni i Shoqatës Gazetarëve ka marrë fund. Ajo që ne duhet të përqendrohemi në të ardhmen, është të luftojmë në drejtim të sigurimit kushteve për gazetarët. Do të thotë, ne ende përballemi me gazetarët Maqedonisë nuk kanë siguri fizike, sulmohen në rrugë dhe institucionet nuk janë në gjendje që të kapin sulmuesit dhe t'i dënojnë. A mendoni se SHGM fitoi betejën për të ulur numrin e madh të padive ndaj gazetarëve? Në vitin 2017 kemi pasur 18 sulme, ndërsa si vjet kemi 6. Po edhe ky numër është i madh. Dhe ne bëjmë presion të vazhdueshëm, bile edhe në skenë publike kur ishte shënimi i datës së ndërkombëtare për luftimin e dhunës kundër gazetarëve, unë ministri të policisë tash në sy. Ajo që keni bën mirë, po ka mbetë edhe shumë punë pa bë. Dhe njerëzit e policisë që kanë koordinuar dhunën kundër gazetarëve duhet të ndiqen. Nëse dikush prej pjesëtarëve të policisë ka fshehur dëshmi, ka shkatruar dëshmi në raste kur janë sulmuar gazetarët, ata duhet mbajnë përgjegjësi dhe ne qëndrojmë fort pas kësaj dhe bile dhe faktori ndërkombëtar ndaj këtij problemi kanë qëndrim shumë të qartë. Të gjithë ata që janë përfshirë në dhunë kundër gazetarëve duhet të dalin para drejtësisë. Si e vlerësoni gjendjen momentale të mediave dhe lirinë e shprehjes? A vareni për emisim? Ka një farë unë më tepër them se ka një farë percepcioni se situata është përmirësuar. Por unë si i shoh gjërat, unë mendoj se ka mbetë gjithë e njëjta situatë. I njëjti sistem. Pse? Sepse ky është problemi i këtij shteti. Ky shtet don, apo shumica në këtë shtet, dëshirojnë që të funksionojë apo të punojë në kundërshtim me parimet demokratike. Ato nuk janë të interesuar që media në Maqedoni të jetë lirë, sepse do ju dalin zezat e tyre. Ne nuk jemi të vetëdijshëm si qytetar, se krimin e organizuar, se këtu ka krim shtetëror, këtu krimin e organizon shteti, institucionet e shtetit. Dhe sigurisht, kur njerëzit janë përfshirë në krim,
Kanë frikë se do dalë, këto punë do dalin në opinion. Dhe këto punë në opinion mund dalin përmes gazetarëve. Prandaj ata kanë vënë dorë në media. Kush janë pronarët e televizioneve në Maqedoni? Janë njerëzit që u bën të pasur nga sistemi apo nga ai procesi kriminal i privatizimit. Pse? Sepse sistemi në mënyrë shumë më të lehtë kontrollon ato sesa njerëzit që me dije dhe me djersi i kanë bë lekt. Okej? Okay? Do thot ato njerëz prit njerëzve të varfur përmes për një periudhë shumë të shkurtër u pasunon. Dhe nuk është rastësisht që establishmenti ju dha mundësi atyre të kenë televizion. Këto televizione nuk i shërbejnë qytetarëve të Maqedonisë. Ato janë krijuar dhe ende ekzistojnë për të manipuluar opinionin Maqedoni. Ju ndiqni edicionin e lajmeve të këtyre televizionëve. Dhe ju shifi se me çfarë merren ato. Tha kryeministri, tha ky, ka investigime, ka kritika në opinion për lëshimet e kësaj qeverie? Nuk ka pse, sepse ato nuk i shërbejnë qytetarëve. Ato duhet krijojnë përshtypje në opinion se kjo qeveri është super. Sikur i shërbyen me përkushtim regjimit Gruevskit. Po të kishim ne media të lira, Gruevski këtë sistem totalitar që e ndërtoj, do të kishte mundësi ta ndërtoj? Jo. Po si askush nuk e shtron pyetjen kjo qeveri e re? Cili ishte roli i Sitelit apo Kanal 5-it në krimin aty asaj monstre që e kryoi Gruevski? Pse kërkush nuk kërkon përgjegjësi për këtyre pronarëve? Ju që e vut media në shërbim të atij regjimi kriminal. Cili ishte përgjegjësia e këtyre? Pse Zaevi ka interes që të ketë marrëdhënie të mira prapë me Sitelin dhe Kanalin? Sepse janë i njëjti sistem. Derisa ne media në Maqedoni krijojnë, kontrollojnë struktura kriminale, ju nuk mund të keni demokraci. Çfarë mendoni për vendimin e qeverisë që me 800.000 euro të subvencionon gazetat e shkruara? A mund të ndikoj keq bilirinë e shprehjes, çfarë do financimi i medjave nga qeveria? Ju e dini që ne kemi bërë një fushat të ashpër kundër fushatave qeveritare, kampanjave qeveritare. Qeveria harxhonte deri 8 milion euro në vit për të bërë propagandë politike në media. Dhe ne, kur e luftonim këtë koncept, thonim, kështu koncepte në Evropë nuk ka, në vende të lira. Mund ketë, ka koncepte ku subvencionohen media e shtypur, sepse paraqitja internetet, digitalizimi, shkaktoj shumë dëmë kësaj pjeset të medias. Ran tirajet, ran lexueshmëria, ran, dhe thot, financiarisht ato nuk mund të qëndrojnë në treg. Prandaj në Evropë, në gjitha vendet e Evropës, ka mënyra të ndryshme për subvencionimin e shtypit, e medjave të shtypur apo. Dhe praktikisht kjo ishte ideja jona, kur luftonim me fushatat qeveritare, u thonim, mos ju jepni juve televizioneve sepse ato kanë treg, ato janë media me ndikim dhe ato mund të ekzistojnë në treg. Ndihmoni këto që janë më të dobta. Kjo është ideja jonë. Dhe këtë ide ne kemi promovuar të faktorin ndërkombëtar. Pastaj qeveria e mori sepse është kjo pjesa tjetër e medaljes. Ajo mendon se duke i u dhënë lek gazetave në një mënyrë, në një formë të butë do të arritë që ti kontrolloj. Po sistemi është profesional, do të thotë është qasja është jo diskriminuese. Do të marrin gjitha. Nëse këto gazeta tani pse marrin se ato janë nuk janë lek qeverisë, ato janë lek qytetarëve. Dhe ato kështu duhet ta kuptojnë. Këto lek nuk i marrin prej qeverisë, ato i marrin prej qytetarëve. Dhe këtë lekun e qytetarëve që e marrin, duhet ta përdorin që t'i shërbejnë qytetarëve, jo qeverisë. E grumbulluar është ide e mirë. Në përgjithësi thënë, në gjitha vendet e Evropës është treguar si mas pozitive që ka rreziqe, unë për atë ju them. Nëse ato nuk e kuptojnë se këto lekë që i marrin që t'u shërbejnë qytetarëve, jo qeverisë. A ka vullnet të mirë për të bërë reforma në media? U bë bujë në opinion heqje në çështjes e medjave nga plani 18. Ku qëndron problemi? Nuk ka, fatkeqësisht nuk ka. Sepse kjo qeveri nuk është një kopje asaj që shkoj. Dhe njerëzit më thonë, si është e mundur ju kritikoni këto janë që do bëjnë do demokrazi. Nuk e bëjnë. Nuk e bëjnë, sepse kush, hajde të kthemi në histori, kush e krijoi, kush ishin bazat e këti sistemi që ndërton me qëtëm. Në 7 vitet e para, mbas pavarësimit lidhe socialdemokrate, kishte pushtetin. Ishte Branko Cervenkovski Grigorovi që ndërtoj këtë sistem neokomunist. Dhe
Unë nuk pres, unë t'ju them të drejtën. Unë nuk pres që kjo qeveri të demokratizoj vendin. Do t'i isha falënderues nëse e mbyll këtë çështjen e emrit. Nëse besoj se ato kanë ndjeshmëri më të madhe nga nacionalist maqedon, se e din, po nuk e zgjodhën emrin, rrezikohet shteti. Ish komunistët të ndjesi kanë. Ama se janë më demokratë se VMR-ja, unë këtë nuk e bisedoj. Nuk e besoj. Problemi tjetër është të shqiptarët. Shqiptarët janë si zi e më zi. Ato në vend që t'jen pjesë, apo si tush katalizatori ndryshimeve demokratike në Maqedoni, janë bërë pjesë e establishmentit, pjesë e problemit. Dhe unë mendoj se pa një ndërhyrje të fuqishme ndërkombëtare në Maqedoni, Maqedoni nuk do të mund të bënë reforma. Unë mendoj se lënia anësh e medjave, e reformave në medje, në mënyrë më të mirë tregon mungesën e kapacitetit demokratik kësaj qeverie që të bëjë reforma. Nëse ju nuk keni media të lira, kush është ai që do bëjë vlerësimin e reformave në gjyqësi, në administratë, shërbimin inteligjent? Kuvendi që shëndru në makineri votimi? Prandaj këto punë të nisën gjithëherë nga bishti, jo nga koka. Dhe po do të jetë obligim detyrimi kryetarit të ri dhe i organeve drejtuese shoqatës gazetarëve që me ngulm të insistojnë në disa pika shumë të rëndësishme të reformave. Veçanërisht në ndarjen e medias nga ndikimi politik dhe ekonomik. Nëse ne nuk e veçojmë, nuk e çlirojmë median nga ky establishment politik dhe ekonomik, sepse ato kanë interesat të ndërfarura, pronari i Sitelit është edhe lider, ai është ka pronën 20% të Maqedonisë kontrollon. Ai është në të njëjtën kohë pronar medie, është biznesmen edhe është lider partie. Ju e kuptoni se këto punë nuk shkojnë bashkë? Dhe këto punë nuk janë kështu në mënyrë aksidentale, dikush i ka menduar që Maqedonia, unë mendoj se njëra ndër arsyet se pse establishmenti nuk lejon të demokratizohet është edhe legjitimimi i diskriminimit që ju bëhet shqiptarëve, jo vetëm shqiptarëve, edhe turqëve, edhe romëve, edhe bosnjakëve, edhe të tjerëve. Sepse ky sistem jo demokratik e legjitimon këtë diskriminim. Çdo pushtet popullor që vrjedh nga vota e popullit nuk do toleronte këtë diskriminim racist që bëhet në Maqedoni. Gjatë mandatit tuaj nuk ka munguar bashkëpunimi me ndërkombëtarët. Sa ka qenë ndikma e tyre dhe çka mund të pritet në të ardhmen? Mendoj se kjo ka qenë momenti më i zgjuar i shoqatës gazetarëve dhe është përpjekur që të krijoj aleat dhe aleat më të fuqishëm të shoqatës gazetarëve kanë qenë faktorë ndërkombëtar. Ka qenë ambasada amerikane, Komisioni Evropian, vende me ndikim në Bashkimin Evropian. Dhe mendoj ndoshta kjo aleancë që kemi krijuar me faktorë ndërkombëtar ka arritur që në një mënyrë edhe na siguroi një farë mbështetje, sepse kur nuk keni aleat ju shkelin. Dhe unë do t'i sugjeroj shumë pasarësit tim që t'i rruaj dhe të zhvilloj marrëdhëniet e ngushta me faktorin ndërkombëtar, sepse ne nuk do të mund të demokratizojmë dhe të bëjmë shtet pa mbështetjen e tyre. Dhe ju tregoj vetëm një rast. Establishmenti ka bërë çmos që mua si drejtuesi kësaj shoqate të prish raportet me faktorin ndërkombëtar. Me mënyra klasike policore. Por shqyqyr se ato janë njerëz zgjuar dhe i kuptojnë këto punë, dhe kjo loj nuk ju doli me sukses. Prandaj them se bashkëpunimi, shiko, faktori ndërkombëtar do njëherë ka edhe interesat e veta, dhe ndo njëherë edhe mund kërkesat që ju i bëni edhe mund mos i respektoj. Po, pa këta aleancë, unë mendoj se gazetarët dhe shoqata e gazetarëve do ta ketë shumë vështirë. Që nga ardhja e krye të SHGM-së u përkushtuat me një angazhim të veçantë për servisin publik. Në këtë drejtim keni mbrojtur pavarësinë politike dhe ata financiare të RTVM-s. Sa ja arritet këtë qëllim? Në letër ja kemi arritur sepse ligji këtë pavarësi e parashen në kuvend dhe mendoj se njëra ndër arsyet që qeveria nuk miraton këtë ligj është edhe pavarësia e MTV-s. Sepse ne kërkojmë atje shumë më tepër mjete për Radio Televizion e Maqedonisë sa ka tani. Mendoj se unë jam i bindur pa pavarësimin e servisit publik në Maqedoni, ne nuk mund të kemi sistem
të shëndosh mediatik në Maqedoni. Sepse është servisi publik ai që vendos standarde. Sepse ky televizion financohet prej lekëve tanë dhe ky televizion duhet punoj për interesin tonë. Këto privat që janë, këto mund që shërben interesave x interesa. Ato kanë obligim që të jenë profesional, po nuk mund të ndërhyni në politikën e tyre editoriale si janë private. Ama në Radio Televizion e Maqedonisë ne kemi drejtë si qytetarë të kërkojmë që gazetarët, editorët që punojnë atje, të jenë në shërbim të publikut. Të jenë në shërbim të atyre që financojnë këtë servis. Dhe ne vazhdimisht, bile mendoj se edhe faktori ndërkombëtar e ka kuptuar se pa ngritjen e Radio Televizionit Maqedonisë, ne nuk mund të kemi, sepse regjimi e ka kuptuar me izolimin, me marginalizimin në Radio Televizionit Maqedonisë, servisit publik. Ai që duhet të jetë shtylla e sistemit mediatik, ka hapur shtegje për politika korruptive me median private. Kjo është sistemi, nuk ka ndonjë filozofi shumë të madhe. Nëse ideja e shtetit të kriminalizuar është që të luaj me aktorët e kriminalizuar në sektorin privat, ne duhet kërkojmë që të forcojmë servisin publik i cili duhet jetë në shërbimin tonë. Selmani në të kaluarën patët shumë mos marveshje me funksionarë të ndryshëm. A mund të përshkruajmë Naser Selmanin si Grindavec Koti apo me arsye? A i zgjidhe të gjitha mos marveshjet që patët? Këto mos marveshje unë nuk i kam krijuar, i kanë krijuar tjertë, sepse nëse dikush ka menduar se Naser Selmani me kërcënime dhe me do ta friksojnë, kjo është punë që zbat. Ato e din. Dhe ideja atyre ka qenë se duke më kërcënuar mua që dërgojnë mesazh të gjithë gazetarë se bëheni ju disiplinum se ne mund edhe t'ju... Unë kam pasë edhe kërcënime tjera, se mund më burgosin, se mund më rajnë, se mund kështu. Mi janë kërcënua edhe me familje, me fëmi, me... Ama mendoj se një person, dhe unë mendoj se kjo është shumë e rëndësishme, që shumica e njerëzve që merren me punë publike nuk e kuptojnë. Nuk ka punë më të shenjtë se të mbrosh interesat e tjerëve. Dhe kur ti mbron interesat e kolegëve tu, ju duhet të haronin interesat tuaj. Ju edhe rrezikoni. Sepse ata që më kanë kërcënuar se do mrajnë, mburgocen, ato edhe kanë mundë edhe t'i realizojnë këto kërcënime. Se askush s'ka qene, askush në vitin 2014 apo 2015, kur më vishin njerëzit dhe më përcilin kërcënime se mund të mburgocen, se po më ndjekin, se prokuroria ka dhënë urdhër për gjuhë, nuk e di çfarë. Këto kanë qenë, kjo edhe ka mund ndodhë. Ama unë një premtim kisha dhënë kolegëve, se unë do jam zëri atyre dhe nuk ka kompromis me këta. Nëse ju nuk mund të ushtroni këta detyrë, jepni dorëheqje. Ka një shprehje popullore, thotë, ai që ka frikë prej arrushave nuk shkon në mal. Nëse shkon në mal, atër duhet të u rish për balë arrushave. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim javën e ardhshme. We'll be right back.